Presidenti i ri duhet të jetë një figurë e cila të ketë vizion dhe të përfaqësojë me dinjitet vendin. Është kjo kërkesa e Partisë Republikane, e shprehur publikisht nga kryetari i saj Fatmir Mediu. Sipas Mediut, konsultimet për një president konsensual nuk do të sjellin në krye të shtetit një të papun, i cili do të marrë rrogën si president. Sipas kreut të Partisë Republikane, presidenti i ri duhet të jetë një njeri publik dhe politik i nivelit të lartë. Jo rallë shikon tendenca diskutimit biles edhe gjykime që konsensusis e vetëmja bazë për zgjedhjen. Duket, ne duam të gjemi njeri u punë, por harrojmë që presidenca nuk është vendi për të punësuar njerëz. Presidenca është autoriteti më i lartë i vendit, që ka nevojë për integritet dhe ka nevojë për njerëz që din ta ushtrojnë atë në shërbim të interesave qytetarëve dhe jo konjunkturave të momentit politik, apo të konjunkturave që duan ndërtojnë të tjerët raport me këtë institucion. Partia Republikane ka kërkuar dhe kërkon që presidenti i Republikës apo kandidatur president Republike të shfaqin qartë gjykime dhe vizionin e tyre për problematikën që ka Shqipëria dhe pa dyshim edhe për të ardhmen tonë europiane. Fatmir Mediu ka sulmuar dhe njëherë ligjin për pronat, të cilin parlamenti e miratoi para një jave. Si pas kreut të Partisë Republikane, qeveria dhe parlamenti nuk kanë asnjë të drejtë që të heqin të drejtën e pronësisë shpronarve. Sipas tij, kthimi i pronave është një nga rekomandimet e Bashkimit Evropian. Ku e gjen të drejtën parlamenti? Ku e gjen të drejtën qeveria? Ku e gjen të drejtën politika? Që ta konsideroj vetëm pronare mbi atë që nuk është e saj, të nëpërkëm të drejta e pronarëve për interesa politike. Ku e gjen të drejtën mos respektojmë kushtetutën që kemi shkruar vetë. Ku e gjen të drejtën të sklavrojmë ata cilët e kanë pronën e tyre private, për t'i kthyer ata sklevrën pronat e tyre. Unë mendoj që këto janë momente shumë të rëndësishme që ndajnë vërtetësinë e shtetit dhe të politikës, vërtetësinë e qeverisë dhe të politikës. Prandaj ka ardhur koha që ky kusht i Bashkimit Evropian për zgjidhjen e çështjes pronës private të shikohet në mënyrë të drejtë dhe të sinqertë nga politika shqiptare. Këto deklarata kreu republikan i ka bërë gjatë një konference të Partisë Republikane, në të cilën merrnin pjesë dy kongresmenët amerikan, Robert Adelhort, bashkëkryetari i grupit për Shqipërinë, dhe Bob McEwen, të ardhur në Shqipëri për të mbështetur idetë dhe frymën që përcjell Lëvizja Republikane.